Aktorja e famshme e serialeve si Historia Jon, Senchal KPM, që transmetohet edhe në Shqipëri me titullin Dashuria është në ajër, si dhe Ashk Mantëk Intikam, Melissa Dongel, ka treguar se është dhunuar dhe abuzuar seksualisht nga babai saj në moshën 15 vjeçare. Ajo i ka shokuar të gjithë me deklaratën e saj kur tha se edhe pse i kishte treguar të ëmës, ajo nuk e besoi në fillim dhe ai i kërkoi asaj që të mos i thoshte asgjë askujt. Aktorja ka treguar gjithashtu se ka marrë ndihmë psikologjike për një kohë të gjatë, pasi traumat e së shkuarës ishin shumë të mëdha. Shumë qytetarë në Turqi, përfshirë shumë artistë, kanë filluar të mbështesin Melissa Dongel, publikisht me hashtagun Ti nuk je vetëm Melissa Dongel. Historia e Dongel është bërë e njohur pas përplasjeve që ka pasur me tatin, edhe tani që ai është në burg. Aktorja ka kërkuar kujdestarinë së motrës 17 vjeçare për të shmangur historinë të përsëritet, por jati nuk e ka lejuar dhe ka thënë se vajzën mund ta mbaj vetëm me ëma. Mamaja e aktores jeton në Rusi dhe ka dërguar vajzën sërish tek motra, pasi nuk mundej të kujdesej për të.